që do të dështoj, dhe në nënën tjetër edhe raportusja Parlamentit Evropian për Shqipërin, paradokush ka thënë që Open Balkan nuk ka asnjë lidhje me integrimin, me procesin integrus Evropian, pra është një projekt kokë më vete dhe realisht e i kundërvum me procesin e Berlinit dhe me proceset integrus Evropian. Atëherë, po e flasim edhe një çështje, faktikisht po e diskutojmë për fond, profesor, ku eurodeputeti austriak Lukas Mandl ka thënë se liberalizimi i vizave për Kosovën është çështje urgjente dhe e rëndësishme. Tani na tregoni, a është kjo çështje, mos liberalizimi i vizave në këtë rast, ta quajmë shenjë e racizmit të evropianëve ka shi Kosovës, apo është çështje parimore? Kjo nuk besoj që është çështje racizmi, po çështje një presioni permanent që bëhet mbi Kosovën me idenë që ta detyrojnë, ta mbajnë në procesin e dialogut dhe që prej saj të nxirren koncesione, sikur kjo për asociacionin ose edhe koncesione të tjera. Pra në këtë aspekt kjo padyshim është një padrejtësi e madhe që i bëhet popullit të Kosovës dhe Kosovës, është një hipokrizi e Bashkimit Evropian, sepse ka premtuar liberalizimin e vizave kur të plotësojnë kushtet, ndërsa Kosova e ka plusuar kushtet, vetë fakti që 5 shtetet të BE-s nuk e njohin Kosovën, të regon pa fuqinë e Bashkimit Evropian që të ketë një politikë koordinuar lidhur me Kosovën, por tashmë me thonë sincerisht na jemi mësuar me këtë lloj diskriminimi që na bëhet për motive politike, Kosova duhet të fokusohet në fuqizimin e saj të brendshëm, në krimin e aleancave me shtetet e rajonit edhe me shtetet të tjera të fuqishme evropiane dhe shtetet e bashkuara të Amerikës, dhe duhet të mësohemi që kjo është pjesë, po thëmë, një presioni, i cili në fund do të zgjidhet ndoshta në pako me do një marveshje eventuale me Serbinë, për cilën unë sinqerisht jam skeptik që do të arrihet, pra ne thjesht duhet të mësohemi të jetojmë edhe me këto kufizime që janë të pa drejta, por që janë pjesë një realiteti politik të në jetojmë. E qartë, atëherë, zotë Krasniqi, ju falendrojmë shumë për kohën tuaj që gjatë të ishit sot me ne këtu në A23. Faleminderit e natën e mirë. Faleminderit ju. Po vazhdojmë tutje me lajmin tjetër të ditë.